Edhe cum nis me fotografu, cum voqere, un po do me ta fotografu, ma ka qenë tu. A beson që ja cum këthy shpinën në burg, ta po këse këthek shpinën ose këthem tjetër non, se po ta baj nonë së kështu. Ca kia tu? Po, që te borin? Po, për borit që jetë lirisht. Do me thoni, ja ta këtoj, që ka me qitë këtu? Unë i noli. Mu më ka ndohë që më ka gju, më ka fi telefonin. 8 uri ka mërorë, 5-8, dhe 15-8 bëj këtu, dhe 15-4, dhe në 4 e ka mërorin. Vien ai kolega la 15-4, më ndron, ai dikon din 12 një ora. Do të edhe në që jenë burë, do të menet në sërë të nevoja. Ha, Sami, falë shokër shef. Ha. Po, që të jam me kamera, më jenë orë, po më fotografujnë, kur? Ne e se këta po, me morën, s'kam sa me bo. Ka përndohet që të cena shta kam pos problem të ere dhe të shomja, të shtymja jenë në arë, që? Tërë përsh me po dikush. Qa dit zotit? Prej orës 7 gjysa, 7 gjysi si vjen këtu, të erë në ora 4 është qëtu. Po, ose kamerat me qitë, ki shtylla, që ku i ki shtylla, ti që dy kamera, ai që gjunë mbeturinat të forta, e denon që atë zotë, një një që në policinë e denon, jo këto me lënë të në ditën me more, këto pa ungër, pa pi, pa kërgjë, po të meri zotë të kevre, të catë 30 gradë kënë temperatura, të tërë me najtë kënë përshdilë të në asfalt, kjo të merë. Tashë edhe dimit, kësë me. Tashë edhe dimit, temperatura zotë e din që ishë marën, veç, është gjuna me lënë të një gjarët gjeqorë, gjatë të tre vjeqorë, me lënë të në dimin jashtë, me punu këtu, kjo të merë. Dhe na i kemi njoftu komunën, sepse këtu bara me madhe shkon për inspektor dhe komunës të tërvizës të cilët nuk kanë bërë kurgju për ndalin e këtyre veprimeve të paljeqme, dhe me thonë. Na kemi mendu që ndoshta mundu me ndalin, pasi policia dhe inspektoriati s'po veprojnë me ndalin këtu veprime të jashtëleqme, mos po mundemi na paka shumë, sepse po në shaktojnë humbjet, me thonë. Ka munges, ne kemi shpallë dhe konkurs për rritin e numrit inspektorve. Orari ty në vëshpe orës të dirë në ora 16, por në kushte dhe rrëthonat të saktume përnojnë edhe me orar të shtu, do më thonë edhe në orët të mbramis natës. Autoriteti vetëm kompetent për të inspektuar mirë bajtë të ambientit, jenë inspektor komunalit me gjithit komunës Mitrovicës.